Të gjitha akset rrugore nacionale të qarkut Korçës janë të hapura dhe të kalueshme normalisht për mjetet përveç aksit Boboshtic-Dardh, në të cilin është i nevojshëm përdorimi i zinxhirëve. Kjo është deklaruar nga përgjegjësi i sektorit rajonal rrugor në Korç, Olti Zhamo, I cili tha se prej 2 ditësh është punuar pa pushim në të gjitha akset rrugore për të siguruar qarkullimin e mjeteve, pavarësisht trashësisë së madhe të borës, kozgjatjes së rreshjeve dhe temperaturave të ulta, është arritur që akset rrugore nacionale të jenë të kalueshme për mjetet. Në qarkun e Korçës Prej ditës së shtunë të diel, ka patur një situatë dimërore e karakterizuar me rreshje të shumta të bora dhe me një korrështirje të madhe. Ato filluan prej orës 5 datës 13 dhe përfunduan ditën e në orën 2 të mëngjesit, duke rënë pa pushim për një periudhë rreth 45 orë. Korrështirja e tyre dhe shoqërimi I tyre me temperatura të ulta dhe me erë në disa vende krijuan vështirësi probleme në akset rrugore si nacionale dhe turistike. Gjatë kësaj periudhe është punuar nga firma kontraktore të rrugëve për proceset e mirëmbajtjes dimërore me punime pastrimi dhe kriposje. E rëndësishme në këtë periudhë kur rreshtet kanë qenë intensive ka qenë që asnjë aks rrugor të mos ishte I bllokuar dhe për këtu ka qenë e pozicionuar dhe vëmendja jonë kryesore dhe këtë e kemi arritur. Nuk kemi patur asnjë aks rrugor të bllokuar. Gjatë kësaj periudhe kemi patur një bashkëpunim të mirë me rezultat me policinë e qarkullimit rrugor dhe me zyrën e emergjencave të prefekturës Korçë. Aktualisht sot ditën po punohet përsëri në gjithë akset rrugore, kryesisht me zgjerime, kriposje. Në orët e para të mëngjesit kalueshmëria ka qenë me zinxhira ose goma dimërore në një pjesë të caktuar të akseve rrugore. Synojmë që sot në mesditë kalueshmëria në akset rrugore të jetë pa zinxhir. Me përjashtim të një segmenti, a segmenti të rrugës së Dardhës, ku nga kilometri 8 deri 14, për vetë karakteristikat e asaj rrugë, dhe temperaturat në të cilat ati janë rreth -15, mendojmë që kalueshmëria të jetë me goma dimërore dhe ose me zinxhira për mjetet e vogla. Ditët në vijim pritan ende temperaturat ulta, ndaj firmat e kontraktuara për mirëmbajtjen dimërore do të jenë në teren për të kryer kriposjen e akseve, sidomos në kthesa dhe vende me hije.